Pas suksesit të puntatës së parë, familia më e famshme në Shqipëri, familia Kuqesi vjen sërish këtë të diel me të tjera surpriza. Është ajo dita kur njeriu e ndjen se është rritur. Ky sitcom i cili mban autorsinë Erion Kames dhe Samir Gongos, me regji të Bledar Linzës, këtë herë ka dalë jashtë mureve të shtëpisë që të gjithë jemi mësuar t'i shohim. S'mund të këton ty po më por nuk e njeh ligji këtë. Çfarë ti s'beso apo? Po të besojmë për ligji thotë që të dy antarët e çiftit që do martohen duhet të jenë prezant këtu dhe duhet thotë po këtu. Të zhvendosur në ambientin e Bashkisë së Tiranës, aty ku zhvillohet edhe dinamika e të gjithë ngjarjeve të episodit të dytë, antarët e familjes Kuqesi u takuan me kryetarin e bashkisë, Erion Veliaj. Si familja Kuqesi. Familja Kuqesi. Familja me protokoll, jo çfarë. Këtë herë ishte familja Kuqesi ajo që i dorëzoi në shenjë falënderimi kryebashkiakut, çelësin e familjes. Shumë faleminderit. Tani po keni shpinë kur. Por se çfarë ka çuar familje në bashki dhe se çfarë do të ndodh aty, Kuqesët ju ftojnë të ndiqni të dielën në orën 20:30 vetëm në ekranin e Vision Plus.